Banorët e fshatit Potok të komunës së Gjakovës ka më shumë që 20 vite që ballafaqohen me problemin e energjisë elektrike. Beqir Muslija, banor i këtij fshati, tha se tensioni i ulët i energjisë përbën problem serioz për banorët e këtushëm dhe kërkesa tyre është ndërtimi i një trafo të re. Probleme kem pas të na herët, që tash edhe ma shumë, se në rritë edhe restoranit i rrujë ma shumë e dëbë, e kena këtë problem si nja, si lagja më rinës, njëtin probleme kem. Për gjithë ditë prishën frizat tonat. Këto është e nevojshë i trafo gjithë qyshmi për mua. A keni kërku nga kece? Gjithë ku kem kërku. Me shka ju kanë thonë? Sanë, kem që gjitha kërkesat sanë së këthuj heqë kur gjë. Edhe bizneset e gastronomisë që funksionojnë në këtë zonë, pohojnë se tensioni i ulët i rrymës vazhdimisë sjellë probleme në funksionalizimin e punës. Na ballafaqohemi me dëmtime të pajisjeve elektronike çdo ditë, të cilat kanë një kosto të madhe, dhe po ashtu kemi shpenzime të tjera të derivatave, sepse ne furnizohemi me gjenerator, për kundrazi e ankesave që i kemi bënë kec, asnjëherë nuk kemi marrë përgjigje, dhe akoma po përpiqemi dhe nuk ka shpresë për këtë problem. Ky problem është prej kur kem filluar me punë në këtë vend. Është problem, dhe më thonë, para 15 viteu që kem startu me biznes, këtë problem e kem pas evident. Kem bo kërkesa, kanë hasë në vërë shordër, nuk kem ujtë shkurt me bo në gjithje. Patem shpres që ta shkove të fundit, kur o bo planifikimi i rjetit të ri, po prapë se prapë në kanë lënë anash në këtë drejtim. Në lidhje me këtë problem, zyrtari për komunikim në KEC, Lulzim Krasniqi, nëpërmjet telefonit tha se punëtorët e kompanisë kanë dalë në terren dhe së shpeti do të dalin në raport konkret për zgjidhjen e problemit të energjisë elektrike në fshatin Potok.